Bismillahirrahmanirrahim, të dashur vëllezër, të nderuara motra, të gjithë ju që na ndiqni përmes ekranit televiziv, shfrytëzojmë nga rasti t'ua bëjmë për hajr muajin e bekuar të Ramazanit, duke lutur të madhin Zot, të gjitha adhurimet, veprat e mira Zoti t'ua pranojë dhe t'ua shpërblejë shumëfish. Sot për ju, në kuadër të projektit Puhi e Ramazanit, organizuar nga Komuniteti Musliman Shqiptar në Zvicër, do të flasim për një temë që është një prej temave më të rëndësishme në Kuranin Fisnik e që është çështja e kohës, menaxhimit të saj. Ramazani, pa dyshim që është një shkollë e cila ndërton një disiplinë dhe krijon mundësi për prioritete. Dhe këtë e gjejmë në të gjitha tekstet në Kuranin Fisnik. Zoti i Madh njeriut i ka dhënë shumë mirësi, shumë begati, e që njeriu në shumtën e rasteve nuk është falënderues dhe mirënjohës. Allahu thotë në Kur'an Bismillahirrahmanirrahim, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Dhe nëse përpiqeni të numëroni mirësitë e Zotit, nuk do t'ia arrini kot. Mirësia e shëndetit, mirësia e fëmijëve, mirësia e familjes, mirësia e komoditetit material, mirësia e lumturisë shpirtërore, mirësia e jetës, mbi të gjitha këto janë mirësi të cilat kërkojnë falënderime të njëpasnjëshme. Dhe i madhi Zot thotë në Kuranin Fisnik, la in shakartum la azidannakum. Nëse ju jeni falënderues ne gjithsesi do t'ua shtojmë këto mirësi. Por mbi të gjitha është një mirësi që shumica e njerëzve janë mosmirënjohës. Ajo është çështja e kohës. Dhe për këtë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, duke ditur rëndësinë e kohës në jetën e besimtarit musliman, ai paralajmëron në një hadith duke ua tërhequr vërejtjen njerëzve, thotë se Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni'matani maghbunun fiha kathirun min an-nas as-sihhatu wal faragh. Dy mirësi shumica e njerëzve janë mosmirënjohës. Ajo është Es-sihhatu wal faragh, shëndeti fizik, mendor dhe koha e lirë. Allahu Azza wa Jall shpeshherë është betuar në Kur'anin Fisnik, është betuar në trupat qiellorë, për shkak peshës dhe rëndësisë së tyre, është betuar i madhi Zot edhe në kohën si fenomen që është pjesa më e rëndësishme e jetës së njeriut që për njeriu për të cilën do të japë llogari. Thotë Allahu në Kur'an Bismillahirrahmanirrahim, Wal asr innal insana lafi khusr, pasha kohën, me të vërtetë njeriu është në një humbje të thellë, illa alladhina amanu wa amilu salihat, përpos atyre të cilët besojnë Zotin drejt dhe bëjnë vepra të mira, wa tawasaw bil haq, e këshillojnë dhe e mbështesin njëri tjetrin për të mirën, wa tawasaw bis sabr, e këshillojnë dhe e mbështesin njëri tjetrin për durim. Duke u nisur nga ky ajet kuranor, nga kjo sure kaq madhështore që i madhi Zot është betuar në fenomenin e kohës, gjitha adhurimet në Islam janë të lidhura me kohën. Çështja e namazeve është e lidhur me kohën, do thotë është një disiplinë e rreptë e cila kërkohet nga një besimtar që duhet të fillojë ditën me namaz dhe e përmbyll po ashtu mbramjen me namaz me lutje. Namazi do thotë farz ka kohën e vet, namazi sunet ka kohën e vet, namazet nafile kanë kohën e tyre, fillimi i muajit të bekuar të Ramazanit ka kohën e vet, fillimi i ditës së agjërimit fillon, do thotë me kohë të caktuar dhe mbaron me perëndimin e diellit. Po ashtu dhënia e zeqatit ndërlidhet me fenomenin e kohës, Dhënia e kryerja e haxhit ndërlidhet me kohë të caktuar, do thotë muaji Dhulhixhe, ditën e 8, ditën e 9, ditën e 10 e kështu me radhë. Lidhet po ashtu edhe me vende të caktuara. Po ashtu do thotë edhe çështja e martesës, çështja e shkurorëzimit, çështja e shumë gjëra në Islam, çdo gjë në Islam ndërlidhet me menaxhimin e kohës. Dhe shyqyr Zotit duke i falënderuar atij, ai këtë nuk ia la që njeriu të preokupohet me organizimin e kohës, por Zoti në shumtën e rasteve e bëri kohën duke i përcaktuar prioritetet, duke i caktuar normat dhe standardet. Dhe nisur nga kjo, Ramazani është një mundësi e mirë që njeriu përmes një disipline të rreptë të i thotë shumë dëshirave, të cilat ia marrin kohën, shumë aktiviteteve ditore, të rrjeteve sociale, përmes ekraneve televizive, përmes serialeve të ndryshme, saponike, të pakuptimta, të i thotë jo, sepse ai fillon që tash brenda 30 ditëve, duke filluar ditën me agjërim, me syfyr, edhe duke e përfunduar me iftar dhe e përmbyllur në mbrëmje me namazin e teravisë brenda 30 ditëve e krijon një ritëm shumë interesant besimtari e që pas Ramazanit këtë ki do duhet të dalë me një rregull, me disa standarde dhe vlera që në jetën e përditshme t'i thotë stop ekranit dhe po Kur'anit, sa më pak ekran dhe sa më shumë lexim dhe meditim mbi Kur'anin, mbi dijen, mbi shkencën. Shumë dukurive të cilat neve na shpërqendrojnë. jashtë Ramazanit, po dhe brenda Ramazanit, e që njerëzit që marrin gjënë më të vlefshme që është koha, rrjetet sociale, sidomos te të rinjët që krijojnë ngarkesë psiqike, e që krijojnë lodhje, që krijon stres e depresion, krejt si pasojë e saj e mosmenaxhimit të mirë të kohës. Uh, sahabat e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ishin shëmbëlltyra e këtij umeti dhe ata në shumtën e rasteve na kanë treguar. Unë dëshiroj që para jush të sjell një fjalë të urtë e shumë me peshë dhe vlerë të halifit të dytë të Islamit Hazret Omerit radiallahu anhu me kënaqësia e Zotit qoftë mbi ti, i cili thotë hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, llogaritni vetveten tuaj para se të llogaritni. Nga kjo kuptojmë që ai ka venduar disa prioritete. Vetë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithe ka treguar që devotshmërinë më së shumti dhe bujarinë e ka shtuar gjatë muajit të bekuar të Ramazanit. Për këtë arsye thotë Hazreti Aisha radiallahu ta'ala anha, Allahu qoftë i kënaqur me të thotë, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte bujar, por ishte më bujar ishte gjatë muajit të bekuar të Ramazanit. Që do të thotë, gjatë muajit të bekuar të Ramazanit, profeti i Zotit caktoi disa prioritete. Dhe cilat janë prioritetet që ne duhet t'i përcaktojmë gjatë Ramazanit, që ditën e Ramazanit ta ndajmë në tre pjesë, një pjesë për adhurim, një pjesë për familjen dhe një pjesë në planin profesional. Po ashtu i dërguari i Zotit e ndante natën në tre pjesë të barabarta, një pjesë për pushim për gjumë, pjesën tjetër po ashtu ngritej natën do thotë edhe bante adhurim Zotin, i lutej Zotin, ngaqë i dërguari i Zotit thotë, dy reqate të cilët falen në thellësinë e natës janë më dashur te Allahu se sa çdo gjë që ka në qiej dhe në tokë. Dhe një pjesë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ndante për besimtarët musliman duke iu përgjigjur shumë çështjeve dhe derteve dhe halleve të tyre. Dashur vëllezër nderuar e motra, Ramazani është sinqerisht është një rast, është një mundësi unike që ne përmes disiplinës të cilën ne e krijojmë përmes dozës së shtimit të adhurimeve, të devotshmërisë, t'i bëjmë një reset, t'i bëjmë një rishikim të kaluarës sonë dhe të përmirësojmë të ardhmen tonë e cila do të jetë menaxhimi i kohës i suksesshëm, sepse një familje e cila nuk e menaxhon kohën, një prind i cili nuk e menaxhon kohën, ai do të dështojë pa dyshim. Nëse nuk e ndan kohën për Zotin, nuk e ndan kohën për familjen, nuk e ndan kohën për planin profesional, ai do thotë nuk do të ketë sukses. Ngaqë kështu na ka mësuar feja që ne duhet të menaxhojmë kohën, të krijojmë prioritete, të merremi me gjëra më të rëndësishme edhe të largohemi nga gjërat të cilat na shpërqendrojnë dhe na marrin kohën e vrasin. Thotë Hazreti Aliu thotë një thënie që ai ka thënë, thotë se koha është si shpata, nëse nuk e pret, ajo të pret ty. Realisht shumë njerëz janë penduar pasi që kanë kaluar disa vite nga jeta dhe nuk kanë arritur asgjë të nxjerrin në shesh e të mendojnë në pah. Thotë i dërguari i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nëse dikush prej jush e ka në dorë një fidan, thotë, le ta mbjellë thotë në tokë, edhe sikurse nesër të bëhet ndodhi e kiametit gjithë. Thotë, ajo që kërkohet është angazhimi, është profesionalizmi, është prioriteti, është puna dhe është përpjekja, është njohja dhe dashuria mbi Zotin. Ramazani është një mundësi që ne të reflektojmë pozitivisht për në të ardhmen. I lutemi Zotit të juve që Zoti t'ua pranojë agjërimin dhe t'ua shpërblejë veprat e mira. Zoti ju bekoftë familjarisht. Selam alaikum. Paqja, mirësitë dhe begatitë e Zotit qofshin mbi ju.